Përshëndetje, vendi ynë gjatë ditës së sotme do të jetë në dominimin e motit të qëndrueshëm duke bërë që të kemi intervale të gjata me fillime, kalime të lehta të vështirave, të cilat më të dukshme do të bëjnë gjatë orëve të pasdites në zonat malore. Për sa i përket orëve të para të mëngjesit, kemi patur rritje të lehtë të temperaturave të ajrit duke bërë që minimumet janë regjistruar në 14 gradë Celsius në qytetet e zonave malore, ndërsa maksimumet mbeten në vlerën 35 apo 36 gradë Celsius në qytetet e zonës së ulët. Fundjava, sjell rritjet e temperaturave të ajrit, do të jetë e lehtë në orët e para të mëngjesit dhe gjatë mesditës, duke bërë që vlerat minimale ditën e shtunë të jenë në 15 gradë Celsius, maksimumet ditën e shtunë mbeten rreth vlerës 36 gradë Celsius, ndërsa dita e diel do të sjellë rritje të temperaturave të ajrit në të dyja vlerat ekstremume ditore, duke bërë që mëngjeset të jenë 16 gradë Celsius në qytetet e zonave malore, ndërsa maksimumet shkojnë edhe në 37 gradë Celsius. Për sa i përket kushteve atmosferike, kemi dominim të motit të qëndrueshëm duke bërë që orët e para të mëngjesit dhe mesditës të jenë në dominimin e intervaleve të gjata me diell, ndërsa pasdites sjellin kalime të lehta të vranësirave. Për sa i përket vendeve të rajonit, Kosova ditën e sotme maksimumet i kanë vlerën 29 gradë Celsius, mbetet të padryshuara temperatura e ajrit ditën e shtunë, por kemi rritje të tyre gjatë ditës së diel, duke bërë që maksimumet në orët e mesditës të shkojnë edhe në 30 gradë Celsius. Për sa i përket kushteve atmosferike, kemi dominim të modit të qëndrueshëm, duke bërë që të ketë intervale të gjata me qiellime dhe kalime të lehta të vranësirave. Vranësirat bëhen më të dukshme ditën e shtunë në zonat veriore, por nuk pritet të sjellin rreshje. Maqedonia e Veriut presim që maksimumet ditën e sotme të kenë 30 gradë Celsius, dita e shtunë erë për Maqedoninë e Veriut sjell temperatura të pandryshueshme, duke bërë që maksimumet të jenë 30 gradë Celsius në qytetin e Shkupit, por kemi rritje të temperaturave të ajrit ditën e diel, duke bërë që vlerat minimale në Maqedoninë e Veriut jenë 15-16 gradë Celsius në qytetin e Gostivarit, ndërsa maksimumet shkojnë edhe në 31 gradë Celsius.